Mirë, tani do të vim tek pasqyra e shtypit për ditën e sotme. E mërkur 13 janar 2016 do të njihemi me organet e shtypit të shkruar. Shohim edhe titujt e gazetave për sot, çfarë përcillet dhe cilat janë materialet cilat ato kanë publikuar për lexuesit e tyre dhe jo vetëm. Zgjedhje dhe referendum për tre draftet PS-LSI dhe PD është titulli kryesor i gazetës Koha Jon në numrin e ditës së sotme. I referohet sërish reformës në drejtësi dhe situatës aktuale me shumë draftet paraqitura nga palët. Ministri Manjani, politika t'i shqyrtoj të gjitha draftet, duhet konsensus në foto Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani. Berlin, integrimi Ilir Meta, takime pune në Gjermani, shkrimi në faqen 2. Bashkia, Erjon Velia i citon 100 projekte për Tiranën, reagon kryetari i bashkisë në lidhje me projektin më të fundit për konferencën e donatorve. Procedura, legalizimet, kush përfiton falje të pagesës së trualit. Pashk Luka, drejtoria Luiz Nitlezh, në 10 muaj arritëm bilancin e 8 viteve, intervista në faqen 10. Kryeministri Rama, votimi me 2/3 absurditet i Partisë Demokratike duhet reformë dhe jo farsë. Intervista me gazetaren Eni Vasili me kryeministrin për sa i përket edhe qëndrimeve të ndryshme kryesisht reformës në drejtësi. Aplikimi bonusi strehimit, kriteret dhe kategorikë që përfitojmë, shkrimi në faqen 11. Qëndrimi Berisha reagon sërish, nuk ka vota nga PD-ja për Ramën. Kryeministri po i bën presion Metës, ish kryeministri Berisha hodhi poshtë zërat për rjedhjet votave nga grupi parlamentar Demokrat. Procesi shtyhet afati për kartën e shëndetit, mbetet në fuqi libreza shëndetësore, shkrimi në faqen 9. Nga shëndetësia mjekime e popullore me bazë limonin për shëndet më të mirë, artikulli në Brëndësi. Iniciativa e artistëve për gjigjunismës një piano për qytetin e artit Shkodrën, një material nga Albert Vataj. Terrorizmi, sulm kamikaz në Stambol, 11 viktima, artikulli trajtohet tek kjo e përdiqme. Ishin titujt e gazetës Koha Jon për sot, ne do të ecim tek do të vim tani te gazeta shqiptare, shohim materialet kryesore të gazetës shqiptare në këtë numër, titulli qendror, emrat 1080 mjekët që hynë në provim, certifikimi, stomatologët dhe farmacistët testim për një orit. Nuk plotësuan numrin e krediteve, rrezikojnë vendin e punës, shansi i dytë për kandidatët duhet paguajnë tarifën paraprake 10.000 lek, materiali tek gazeta shqiptare në këtë numër shoqërohet me foton për kace. Rama, ministra të korruptuar, asnjë kush ka provat i nxjerr, konsensus mbi draftin e Venecias, udhëtimin në Shtetet e Bashkuara e paguam vet, Linda i mban llogaritë familjes son, intervista e kryeministrit Rama botohet e gazeta shqiptare në numrin e sotëm. Opinioni i ditës nga Besnik Bakiu, mirënjohje dhe respekt për forcat e rendit. Editoriali djeshëm tek Burn nga Gjergj Gjerebara, moratoriumet shaka pakrip. Ndërtimet paleje, Aluizni deklaron lista me 1200 pronarët që marin tapit në 7 qarqje për fituesit në Tiranë dhe rrethe, speciale me 4 faqe të gazeta shqiptare në këtë numër. Drejtësia, flet ministri Manjani, reforma, shqyrtim të tre drafteve. Durës, nëna e Çollakut nuk ishte kriminel, nuk merej me drogë dëshmia, e nënës Çollakut botohet të gazeta shqiptare për sot. Atentati ISIS, sulm terrorist në Stambol, 11 persona të vdekur, materiali në Brëndësi. Nga kultura, amaneti i Konicës, biblioteka vjen në Adhë. Intervista me pilotin Ereneas, gjatë karierës kam bërë rreth 5.000 fluturime, profil personazh te gazeta shqiptare për sot. Në suplementin VIP page, Kledi Kadiu bëhet baba, lind Lea, Kristi Ziqishti, unë, vajza e deputetit që marë autobuzin e Unazës. Fotografit, Kristi Prengaj, kush është modelja që jo shnojzin, këto dhe të tjera në suplementin VIP page. Këto ishin materialet e gazetës shqiptare, ne do të vim tani tek shekulli për sot, shohim titujt e kësaj të përditshme. Materiali kryesor i gazetës shekulli në këtë numër, i referohet aktualitetit politik, shohim titullin e shekullit, zbulohet dokumenti se si ndryshon kushtetuta. Shkruan shekulli, gjithçka rrotullohet sërish tek reforma në drejtësi. Publikohet projekti i plot i grupit ekspertëve të nivelit lartë shqiptar dhe të huaj për reformën në drejtësi. Për gjykatën kushtetuese ruhet formula për zgjedhjen e 3 anëtarëve nga presidenti, 3 nga kuvendi dhe 3 nga 2 gjykatat e larta, materiali tek shekulli rreth reformës në drejtësi.
Opinion nga Enver Obelli, udhëzime për ta thyer gjuhën në Stamboll, shkrimi në faqen 9 Turqi. Sulm terrorist në Stamboll, 10 të vdekur, 15 të plagosur. Fier, atentati të plagosurit nuk e njohin vlonjatin e arrestuar. Duke mbetur gjithmonë tek shekulli, veçojmë në titujt e tjerë. Skënder Gjinushi në intervistën e tij, Partia Demokratike kundër reformës ndihet e kërcënuar për aferat korruptive. Korçë, gjyqtarja me vil, prokuroria me pikë karburanti, investigimi emisionit fiksfare në qytetin juglindor, zbulohen pasuritë e patundshme të përfaqësuesve të drejtësisë. Dëshmitë e qytetarëve për Entela Priftin dhe Irena Ballin, shkrimi në faqen 11 tek shekulli për sot. Vendimi, kartat e shëndetit, tërheqja shtyhet deri në 30 prill, fondi i sigurimeve shëndetësore ka ndërhyrë në afatet e udhëzimit për pajisjen me kartë shëndeti. Shtohen orët e shërbimit në sportele me dy turne për të përballuar fluksin, ja dokumentet për lënien e librezës shëndetësore. Lotaria, loja e kuponit tatimor, dy kriteret për përzjedhjen e fituesve. Këto ishin titujt e gazetës Shekulli, ne do të ecim më tej, do të shkojmë tani tek e përditshmja Dita në këtë numër. Shohim materialin kryesor të gazetës Dita, i referohet edhe vitit 1979, por edhe foto, si kundër shikoni, për këtë vitit 1979, Dita shkruan sekretet e spitalit Parisien, ku u kurua Hysni Kapo. Kujtimet e pa publikuara kur të ish oficerit sigurimit që shëqironte liderin komunist, cila ishte kërkesa e ngushtme e mjekut Berisha në atë kohë, teksa Kapo pëlëngonte në shtratin e vdekjes, a u realizua ajo kërkes në ato vite, detajet në faqen 9, rreth zhvillimeve të vitit 1979, çifti Kapo me doktor Berishën, fotoja saj kohe, botohet sot tek gazeta Dita, shoqëruar me materialin për katës. Veçojmë në titujt e tjerë, Shpend Ahmeti, një bisedë për gjithçka me kryetarin e Prishtinës, ekskluzive në Dita, Shpendi dhe qyteti, Shpendi dhe vetvendosja, përballja me qeverinë dhe qytetarët. Çfarë kontakte ka me Veliajin? Intervista në faqen 12 dhe 13 me Shpend Ahmetin. Rrezikojnë licencën, ç'ndodh me 623 mjek, 364 dentist dhe 94 farmacist. Detaje mbi librezën dhe kartën e shëndetit. Kallëzimi, pse familja Okaj paditi juristin Kristaq Traja, detajet e akuzës, kalojnë tek çështja e Strasburgut, materiali tek Dita në këtë numër. Ti që bën kritika, mbaje me avash, janë vargjet e Arbendukës për numrin e sotëm. Përse shqetësohet Nishani dhe Fevziu nga Ilir Metaj, materiali të kjo e përdiqme. Në rubrikën dosier, Noli, programi i nacionalistëve dhe loja e konicës me Satpashën, një material nga Gazment Shpuza. Lista e plot, 1170 emrat e përfituesve të legalizimit në 11 qarqe të vendit. Aluizni përcakton udhëzimet për katëse, cilat reflektohen në artikullin në Brëndësi. Këto ishin titujt e gazetës Dita, vim tani tek tema për sot. Në këtë ditë të mërkurë, materiali kryesor i gazetës Tema, pasuritë e shfrenuara të gjyqtarëve dhe prokurorëve, vila lokale dhe pika karburantesh, edhe tema i referohet pasurisë të gjyqtarëve, duke referuar edhe pasurive të dy gjyqtarëve në Korçë, trajtuar edhe tek një tjetër e përditshme. Zgjatja e fatit, shpërndarjes së kartës së shëndetit, shkrimi në faqen 7. Fierza, duke kujtuar gigantin energjetik, ku vdiqën 54 punëtor nga historiku i hidrocentralit të Fierzës, specialia në faqet në Brëndësi. Editorial shkruar nga Mero Baze tek tema për sot, shkresa e Nishanit shpjegon jon e Berishës për reformën. Opinion nga Erion Braçe, një replik me Fatos Lubonjën për grushtin e shtetit. Koment nga Elvin Nuri, vdekja e Gomarit, çfarë she shoqëria e Ledit. Koment nga mentor Kikia, jo politike inkriminuar, por kriminel të politizuar. Topalli kujton një sulm të dhimbshëm ndaj saj, por duhet të ketë kurajo ta thotë të vërtetën, shkrimi në faqen 3. Televizioni Klan rikthe në sken Kastrioti Ismailin, por ka dyshime të forta për vërtetësinë e dokumenteve, artikullin faqen 4 dhe 5 tek gazeta Tema. Blendi Fevziu e pranon padashje, po goditet Ilir Meta edhe pse në dosje ka emra politikanësh të tjerë, në faqen 4, artikulli në Brëndësi. Këto ishin titujt e gazetës Tema, ne do të ecim më tej gjithmonë tek pasqyra e shtypit, vim tani tek Mapo për sot.
Artikulli qendror i gazetës Mapo, drafti final, prokurori dhe gjykata të posaçme për zyrtarët e lartë, prokurori dhe gjykata enkas për to. Grupi ekspertëve ka publikuar draftin final të reformës në drejtësi, 57 nene dhe 2 anekse. Parashikohen votimet me 35, por jo për gjykatën kushtetuese dhe gjykatën e lartë. Krijohen prokurori dhe gjykata për funksionarët publik. Prokurori i përgjithshëm zgjidhet nga kuvendi, por shkarkohet nga tribunali. Manjani nuk ka draft shumice, tani fillon diskutimi politik, gjithçka në faqen 3 tek Mapo për sot. Konsensusi me opozitën, Rama lëshon 35 për Venecian dhe rëfimi për shtëpin në Surel. Kryeministri tha se nuk ka kundërshti me kryetarin e kuvendit Meta për reformën në drejtësi, pranoj se do t'i dorëzohet Venecias në lidhje me numrin e votave që duen për miratim. Si përfaqja e shtëpisë në Surel, si pas Ramës, si është mobiluar ajo, kush e ka financuar dhe studio ku do të punoj pasikjes nga politika, nga dalja e fundit publike e kryeministrit, intervista zbardhet dhe botohet e gazeta Mapo. Banka Botërore të shmangen ndryshimet e shpeshta në politikën e taksave. Banka Botërore pret që ekonomia shqiptare të rritet me 3-4% në vitin 2016. Menaxheria e zyrës Bankës Botërore në Shqipëri, Tahsen Sayed, thot në një intervistë posaçme për Monitor se rritja pritet udhëqet nga industria që do të përfitoj nga projektet e mëdha të infrastrukturës si gazsjellësi TAP dhe ndërtimi i hidrocentralit në Lumin Devoll. Editorial nga Alfred Lela tek Mapo për sot, një tjetër përgjim, një tjetër kapitull i The Hateful One. Në rubrikën Opet veçojmë opinion nga Mateo Zola për kthe dhe për shtatet për Mapon, rreth gjihadizmit balkanik dhe marrëzive të tjera. Opinion nga Bledi Lami, konflikti i ri në lindjen e mesme, trajtohet si material i posaçëm tek Mapo. Në suplementin ide, dallimi mes të majtës dhe të djathës në një analizë konkrete botuar të kjo e përdiqme. Mirë, këto ishin titujt e gazetës Mapo, ne do të vim tani tek Standard për sot, titulli kryesor, ku ndahen aleatët, shkruan gazeta Standard në këtë numër. LSI, delhapur kundër, nuk pranon draftin e Partisë Socialiste. Lëvizja Socialiste për Integrim, në përmjet Ministrit e saj Manjani, ka edhur poshtë draftin e ekspertëve të mbështetur nga Partia Socialiste. Paketa nuk është e mazhorancës, duhet rryesë politike, blokohet komisioni i posaçëm, materiali trajtohet tek Standard për sot. Opinion nga Volker Wagner, kështu ne nuk ja dalim, përkthehet dhe për shtatet për Standard në këtë numër. Një tjetër dalje publike për para gazetarve, ish kryeministrit Berisha, takimi me median. Berisha Ramas do garantoj as një vot nga opozita zgjidhja e reformës politike. Reforma në drejtësi, kryeministri kundër Partisë Demokratike për votimin me 2/3, jam politikani bindjeve dhe jo i konsensusit. Mos realizimi i planit, dështimet në dogana, zbarkon Edi Rama, kritikata ashpra dhe paralajmrime. Gjyqi i gjihadistëve, imamët kërcënojnë gjyqtaren me një vendim smer fund, zoti ynë është i madh, shkrimi nga kronika në faqen 8. Aluizni për gjithë vendin, lista e 1170 personave që u legalizojnë banesat dhe duhet të paguajnë për trualin. Pajisja me kartën e shëndetit, paralajmërimi i Ministrisë së Shëndetësisë për qytetarët, afati deri në datën 30 prill. Nga 1 janari 2016, zbardhen rregullat e reja për punësim në Gjermani, duhen këto dokumente. Edhe në suplementin shëndet dhe estetik, ja 8 arsyet përse duhet bëhemi vegetarian, 6 ushqimet që s'duhet i konsumojmë për para gjumit, këto dhe të tjera, tek suplementi shëndet dhe estetik me gazetën Standard. Ne e cimë të i, shkrim tani tek e përdiqmia 55, shohim titujt e saj për sot, Rama nuk kap drejtësin kapet vetë, shkruan 55 në titullin kryesor. Regjistrohet autogoli më i madh politik i 27 muajve i qeverisje të Edi Ramës, skema për kapjen e drejtësis, del faqe botës dhe ndërkomtarët, ekspertët vendas dhe opinioni publik kanë drejtuar gishtin drejt kryeministrit që si lubie pangopur po synon të mbyllë rrethin e sundimit me sistemin e drejtësis, materialit tek 55 si titull kryesor. Berisha, deputetet e opozitës nuk i përkasin merkatos së krimit, askush nuk do i nënshtrohet shantazhit Ramës. Ish kryeministri deklaron, sot krimi ka jo vetëm revanshin, por edhe vendimarjen sepse është i lidhur me Ramën. Reforma në drejtësi po merret peng nga Edi Rama dhe Fatmir Xhafa, opozita nuk bëhet palë me çakejt e qeverisë, artikulli trajtohet tek 55 në këtë numër.
Në Brëndësi, investigimi i bëjnë rritja e çmimit biletave të autobusve nga velia jo transparente. Analisti i Fatos Lubonja, reforma në drejtësi, një grusht shteti i Edi Ramës. Ja si ka arritur armatimi nga Serbia në duart e terroristëve të Parisit, një tjetër material, Kalashnikovi me cilin Amedi Kulibali para një viti ka kryer masakrën në dyqanin Hyperhide në Paris, gjatë kohës së sulmit në Charlie Hebdo, ishte nga territori i Jugosllavisë. Si pas të gjitha gjasave nga arsenali që është qitur vitet e fundit, shkruen kështu mediat franceze. Kush po kërkon të gjunjëzoj gjigandin, pyetjet pa përgjigje pas sulmit në Sultan Ahmet nga Antonio Ferrari, materiali përkthehet dhe përshtatet për 55. Kërcënimi britanik ndaj sigurisë mbretërisë së bashkuar, një material të Project Syndicate i përkthyer për këtë gazet nga Jarek Rostovski. Leonard Dolli, inspektori i rishvetit, miki Veliaj dhe Tahirit, shëmbulltyra e lirindjes së Ramës, denoncimi për rishvet nga emisioni investigativ Stop i vllajt këshilltarit Majt, Bledar Pullazit, reagojnë këshilltarët e djathtë në bashkinë Tiranë. Në rubrikën Forum, nga Selman Mziu, shkrimi e fshehta e moratoriumeve, koment nga Ramiz Lushaj, rasti presidencial Atifete Jahjaga. Për vjetori i botimit në latinisht, rrethimi i Shkodrës nga Marin Barleti, një tjetër artikull. Dhe në rubrikën Dosier nga Kastriot Dervishi, Partia e Punës, organizatore antimitingjeve, viti 1991, 25 vjet nga mitingjet e para të Partisë Demokratike. Këto ishin titujt e kësaj gazete, ne do të ecim më tej, do të shkojmë tani tek Rilindja Demokratike, organ i Partisë Demokratike. Titulli kryesor: Vendi në duart e krimit si në 97 në apel shqiptarve. Berisha, Rama kërkon drejtësi si në Korenë e Veriut. Thirrja ime është për qytetarët sot më shumë se kur të marim të gjithë përgjegjësitë tona të shpëtojmë vendin në një revolucion demokratik paqësor nga kjo klik kriminale, ku sot krimi ka jo vetëm revanshin, por ka edhe vendimarrjen e të katër anëve të vendit. Ai vendos në rrugë, në uniforma policie, vendos në sheshet qendrore me kalashnikov dhe maska, reagon ish kryeministri i vendit Berisha në daljen e tij publike me median. Dyherë kontroll për drogë makinës së konsulatës në Milano. Makina ka qenë në shërbim edhe të bashkëshortit të një ministre, si dhe të vllajt të një ministri. Pas denoncimit, deputeti Ndocaj është kërcënuar. Pushimet prej sheiku të Ramës në Versace House, $2000 nata në Miami. Masakra pyore në Librasht nga dy kompanitë e njerëzve të ballës, shkrimi në faqen 9. Si mashtron zogu i Ramës për udhëtimin në Sri Lanka ditën e përmbytjeve, artikullin në faqen 7. Koment nga Jarek Rostovski, përkthehet edhe ky material. I njëjtë tek Rilindja Demokratike, kërcënimi britanik ndaj sigurisë së mbretërisë së bashkuar. Këtu të gjithë jemi të kërcënuar, opinion nga Arsen Kruja. Rama i jep sulusit Pashalimanin për çmontimin e anijeve për skrap nga gjithë bota, artikulli trajtohet tek Rilindja Demokratike. Këto ishin titujt e kësaj gazete. Vim tani tek e përditshmja Ballkan, materiali kryesor, drafti final i drejtësisë, si ndryshojnë institucionet. Përplasja PSLSI për emërimet e gjyqtarëve, Manjani me draft paralel në komision. Të gjitha detajet, Tribunali i Drejtësisë, emërimet në KLD dhe në gjykatën kushtetuese. Analiza vjetore, nuk realizuan planin, Rama dush të ftohet doganave, paralajmërohen shkarkimet të tjera nëse nuk reflektohet. Legalizimet, 1200 qytetarët që fitojnë pronësin, vendimi i qeverisë ja përfituesit e truallit për 12 qarqe. Veliaj, në 20 janar, konferencë me donatorët për 100 projekte. Arben Lalla, Janulatos, do të ndërtoj hidrocentrale në Shqipëri, shkrimi në faqen 6. Ekstaz është titulli i materialit në rubrikën e për çdo mëngjeshme Klubi Ballkanit tek Gazeta Ballkan. Libreza deri në prill, Ministria shtyn afatin për marjen e kartës së shëndetit. Në rubrikën Dosier, veçojmë si e lëvdonte Enveri Abaskupin për qendresën dhe e fashizmit. Bazi i Canes nuk e lëshon vendin armikut. Viti 1923, artikulli në Zërin e Popullit, thollet të tjera në rubrikën Dosier. Opinion nga Amdi Meqa, pishtari demokracisë dhe sytës betë gjithandej. A duhet t'i festojmë festat pagane, një shkrim nga Gzim Lojdia. Koment nga doktor Selman Mziu, pyet për mbytjet dhe shkomptarizimi. Këto ishin titujt e gazetës Ballkan, vim tek Telegraf për sot, shohim materialet e kësaj gazete në këtë numër. Titulli qendror i Telegraf, nis hetimi për Agjinaston dhe Xhikën, shkruan kjo e përditshme. Skandali
me mirëmbajtjen e rrugëve dhe dëmtimi i tyre pas fshirave të fundit ka detyruar autoritetin e konkurrencës të nisë me një hetime duke shpresuar edhe në zgjimin e prokurorisë. Vonesat në lidhjen e kontratave, prokurimet dhe abuzimi me tenderat pjesë e zullumeve të reja në Ministrinë e Transporteve dhe në autoritetin rrugor shtetëror. Ekspertët e Partisë Socialiste dorëzojnë draftin përfundimtar, ja si do të shkarkohet kryeprokurori, ku shikon dhe kush vjen në gjykatën kushtetuese të lartë administrative dhe kontrolli gjyqtarëve në të gjitha shkallët, materiali në faqen 3. Viçat Maqedonas thyejnë Schengenin me Shqiprinë, shteti landuart me kufit, trarët e shqyer në doganat e Korçës, Pogradecit, Kuksit, Peshkopis, Durrësit, ka xhambas të gjithë së gjallë, shkëmbejnë një viç shqiptar me dy viça me hormone. Mungesa ekspertët dhe futja e ushqimeve vrasëse në tregun shqiptar, materiali në brëndësi. Në titujt e tjerë tek Telegraf veçojmë fletë Axhem Ymeri, mashtrimi me ligjin e pronave, demagogjia dhe morali qeveritar, kompensimi financiar dhe grabitja. Dosja e avokates së Ministrisë jashtë me fakte të rënditse për drejtoreshën juridike e Tleva Haka, CV-ja, pasuria e padeklaruar dhe ekstrakti hapur i QKR-s. Izolohen 45.000 banor, një tjetër shkrim, Gramshi bllokuar për 10 ditë nga shiu që shkatroi rrugët e ndërtuara me tenderat korruptiv. Veçojmë në titujt e tjerë, drejtoresha e AKU-s Shkodër, Jetmira Kozmaj, platforma specifike për kontrollin e sigurisë ushqimore në raste përmbytyesh dhe emergjencash. Opinion nga profesora Gron Fico, Gjirokastra e Manzuranës dhe Kadares, koment nga profesora Frim Krasniqi, KLSH-ja dhe sfida kundër korrupsionit. Ishin titujt e Gazetës Telegraf, vim tek integrimi, botimi lëvizje socialiste për integrim. Takime e pune në Berlin, titulli qëndror, meta me Ministrin Gjerman të Ekonomisë, Müller, rritjet bashkëpunimit dy palësh. Kreu i grupit parlamentar të LSI-s Petrit Vasili, reforma në drejtësi, standardet larta dhe transparencë maksimale në frymën e rekomandimeve të Komisionit të Venecias. Koment nga Jarek Rostovski të Project Syndicate për kthyer dhe përshtatur për integrimin, dimensioni i Britanisë së Madhe brenda Bashkimit Evropian. Politikat europiane në ndihmë të emigrantëve, një shkrim nga Volker Wagner tek Deutsche Welle për kthyer për integrimin. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani të mos shkele në afate të ofrohet shërbim cilësor për qytetarët, Ministri i Drejtësisë prezanton drejtorin e ri të hipotekës në Lezhë. Tahsin Sayed pritet rritje më e madhe për ekonominë shqiptare për gjatë vitit 2016, intervista me menaxheren e zyrës së Bankës Botërore në Shqipëri. Këto ishin titujt e Gazetës Integrimi. Ne do të shkojmë tani tek e përditshmja Sport Express për sot. Materiali kryesor i gazetës Sport Express, stadiumi si biznes. Modernizimi pritet ketë destinacion sportiv dhe jo sportiv. Mendohet financimi në rrugë alternative, garere për ndërtimin e impianti, teksa fondi akorduar nga federata është 10 milion euro. E vërteta e kontratës Gjani De Biazi, trajneri s'ka firmosur asnjë kontratë deri në 2018 në Sport Express, bulon këtë fakt dhe burimet sigurta pranë federatës bëjnë me dije se shifrat e aluduara deri tani janë plotësisht të pavërteta. Testi tensionuar, Partizani fiton armiqësoren me Kevitanin, përballja kthehet në sherr. Qaqi e Asani kapen me grushta në fush dhe jashtë saj, Agostinelli reagon e kam ideuar formacionin. Tirana, klubi ndron mendje, dy brazilianët firmosin. Vllaznia, Mercato ka nisur, vjen një sulmues i Shkupit. Kuksi konfirmohet, Lima dhe Flores do të rikthehen. Legionarët, Albiana Jeti, familja shtyn për Shqiprin. Sadiku uazohet tek Vaduzi prej Francës. Në titujt e tjerë, Mercato, Rumenige deklaron e duam Higuainin, por miku im De Laurentiis lë të kuptoj që nuk dëshiron. Skënderbeu, Takaj dhe Fakiç, elogje për talentin Afiu. Lojtari zyrtarizuar pak ditë më parë si pjesë e kampionëve ka firmosur një kontratë trevjeçare. Tek Flamurtari prezantohet Krasniqi, ka rroga dhe paradhënie. Për të eliminuar Telashet, klubi vendos të jap tre rroga atë dhjetorit si dhe dy të tjera paradhënie. Seria A, Mancini i 4 dëshira për të forcuar ekipin. Angli, United nuk ditë fitoj, 6 gola për X. Kërkesa, Enrique nuk ngopet, kemi nevoj për një sulmues. Me titujt e Sport Express, përfundojmë pasqyrën e shtypit për sot në ditën e Ora News, do të shkojmë tani te kapësira publicitare, mëtej momentet muzikore të mëngjesit, insertet tona dhe do të nisim me të ftuarit tan për sot në ditën e
në Ora News. Pas pak. Mirë vim në studio, edhe pas hapësirës kulinare, natyrisht koha rëndon, trafiku është pak i rënduar. Është informacion që vlen pak, më thonë edhe një skandal nga shtëpia. Kolegu Denjon Andrenika i ftuar në studio, i cili sapo mbindem, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Gazetar i Radio Televizionit Kosovës dhe i gazetës Iliria për te Atlantikut largët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për gjithë pjesën shqiptare që kërkon të mësoj se ç'ndodh në Shqipëri, Kosovë dhe jo vetëm. Mirëmëngjes Denjon, faleminderit. Edhe pse ndalemi në dy pika, po kryesisht ju i trajtoni këtu sepse raportoni në disa skaje, le të themi për shqiptarët, po vetë personalisht si në kaq vite përvojë si një lloj çoroditje. Politika duket sikur po e pengon reformën për tu avancuar, për tu bërë. Në një vend, në një shoqëri më shumë më mirë të themi të molepsur politikisht, është shumë vështirë që të djesh hapësira për integritet profesional të individëve, qofshin ata gjyqtar, drejtor, po flas mjek. Këtu gjithçka shihet me syrin e mbështetjes politike, dhe në të vërtetë është e pamundur që të shkosh gjyqtar në anëtar një trupi gjyqësore le pas ato të larta, pra bëj fjalë gjykatë lartë apo gjykatë kushtetuese pa mbështetje politikës. Qoftë edhe në mënyrë të ndershme, pra në nënkuptoj votat që merr kuvend, sepse detyrimisht do të zgjidhesh nga këta njerëz. Është e pamundur këtë shoqëri që të ketë një rrugdalje në këtë këndvështrim, pa që gjithçka të bëhet pa u prekur politika. Vështirë është edhe pranë në integritetit profesional të individëve. Më thuaj, sa njerëz janë që nuk kanë mbaruar shkollim, formimin arsimor dhe profesional për para vitit 90, pra persona që i përkasin trupit gjyqësor apo prokurorisë, prokuror të veçantë, që kanë një formim të plot me normat demokratike të funksionimit një shoqërie të pas vitit 90. Që këtu ne fillojmë dhe paragjykojmë njerëzit, edhe pa dyshim që ndoshta do të jetë mirë që ky paragjykim shmanget duke mos i përfshirë ata në po flas qoftë në grupet e ekspertëve. Mua më bëjnë përshtypje 2-3 nga ekspertët e reformës për drejtësi e komisionit apo grupi i ekspertëve të lartë. Njëri prej tyre ka qenë antar i gjykatës kushtetuese dhe është pak e çuditshme të shohësh se si ai është një përfaqësues shumë i fort i qëndrimeve, apo i, po themi, gjykimit shumicës qeverisë, përkatësisht Parti Socialiste më sakt, pasi Lëvizja Socialiste për Integrim po bën një projekt sajnë, pra mbrojtës i kërkesave të PS-s. Një gjyqtar kushtetues me integritet profesional, apo ish gjyqtar kushtetues, nuk ja lejon vetes këtë që t'i mbroj parimet, apo shinat mbi të cilat një parti politike dëshiron që të bëhet rasti konkret reforma drejtësi. Po ai mund të thotë, sigurisht. Po këtu do futesh tani te pjesa teknike, do futesh. Po jo, nuk futet tek pjesa. Jo, nuk futet tek pjesa teknike. Por është e pamundur që ai të sqaroj për pjesën teknike apo për aspektet ligjor të ndryshimeve të përfshirë kushtetues. Po fakti që ne të dy po diskutojmë mbi një paragjykim, hajde po them se ka mund për një gjyqtar që mbron si ekspert i pavarur një qendrim politik, një parti gjatë kohës qeverisë e saj ai ishte antar i gjykatës kushtetuese, kjo nuk është shumë për. Jemi në nivel teknik është akoma thos. Në nivel ekspertize, si jemi në qendrim politik. Shiko, do të ishte. Kur vi qendrimi politik do ta marrin aktorë të tjerë ndonjë. Do të ishte, unë dua që të shmanget fare gjykimi politik, vendimi politik, por këtu është pamundur. Ku cilin do ekspert që ta përfshish në një çështje për zgjidhur në mënyrën më absolute ai do të paraqyqohet. Ne jemi vendi vogël, ne jemi pak. Ju i keni kaluar gjithë, biles kemi përcjell edhe këtu në kronikat tona. Keni pasur intervistë me presidentin e Republikës, me kryeministrin, me kryetarin e kuvendit, duket jepet perceptimi që në një farë mënyrë të gjithë shprehen që duhet ta bëjmë, ta mbarojmë reformën, po në krahun tjetër duket sikur është një vullnet i munguar. Ajo me kryeministrin e ndesa kam kryer edhe ndoshta po ta kisha edhe gjykimin e tij. Okej, të rishem. Po ta kisha edhe gjykimin e tij ndoshta do të krijoja një përshtypje më të plotë. Unë nuk them që institucionet apo titullarët, pra institucioni si presidenca apo presidenti si titullar apo kryetari i kuvendit apo dhe kuvendi bëhen pengesë. Unë nuk jam as i zhgënjur sepse jam shumë i qetë në ecurinë e zhvillimeve në këtë vend, që këtu politikisht ecën, shkon diku. Problemi është që a ka stres profesionistësh në fusha të ndryshme që të tregojnë integritet. Mua kjo më brengos. Tani kur je gjykatës kushtetues apo kur je një njohës jashtëzakonisht i mirë kushtetutës, të përfshihesh në diskutime të kësaj natyre do të thotë që ti i ke lënë vend vetes për të paragjykuar. Më thuaj, cili gjyqtar i gjykatës kushtetuese apo gjykatës lartë ka shkuar deri atje me merit plot pa pasur mbështetje politike? Po s'u kapte një person, ai ishte aktor atje së bashku me. Po kapën këtë gjithë, un po them për gjithëni. Atë mora si shumë çelësi kasa, aty mund të jetë. Un po them në këto trupa kushtetuese apo gjykatës lartë që kemi ne, cili prej këtyre ka shkuar pa mbështetje politike? Përfshi edhe presidentin e Republikës. Cilat janë mekanizmat që këtu e pamundsojnë mbështetje politike, por i hapin rrugën integritetit profesional, aftësive profesionale të një gjykatësi. Po është e pamundur.
ne kemi i gjykatës që do të kalojmë patjetër KLD. KLD-ja ka qenë formatim politik. Ne kemi pasur konferencë gjyqësore që arritën u ndarën në dy pjesë, një pjesë për krahe nga PD-ja, një pjesë nga PS-ja. Pse? Po është e pamundur për politikën. Interesat janë lidhur ngushtësisht se është votë. Ti ke institucione të tjera apo ente apo autoritetet të ndryshme në Shqipëri që kanë nevojë për votat politike. Do të mbyllet kjo ndonjëherë? Parashikohet se mbyllet shpejt, po. Problemi është se janë mbyllur, po do të dalë shpreha që ku ishte asgjë kundi, se do të nisë një njëjta gjë, përse do të kesh nevojë për votat politike, për antar gjykatës lart, për antar gjykatës kushtetuese. Si se para do kanë përshtypjen duhet të jetë gati dokumentacioni, bën shpejt e shpejt. Po për KLD-n, po për rolin e Ministrisë së Drejtësisë, po tani është çike çuditshme gjë. Ministria e Drejtësisë apo një parti që drejtonet në ministri ka një projekt sajn. Kjo do thotë që gjërat s'po kanë shkuar aq mirë. Pra ose është imponuar njëra palë, ose është imponuar tjetra. Pra duhet kemi pak besim që ky proces të paktën deri në afatin e kërkuar. Po dakord, ja unë kam besim. Pavarësisht qytetarëve gjithmonë. Ose beson vërtet që nga reforma e drejtësisë do kesh përparësi ti po shkove në gjyqje? Jo, ky është pretendimi. A nuk do rish një vit? Po nuk do rish një vit, do rish. Ne kemi shanse të mos e besojmë, ashtu të jemi. Po tani me sinqeritet se i përkasim edhe një shtresë profesionale që ne duhet jemi një zë për qytetarët. Unë kam pak vështirë që këtu të zgjidhi diçka reforma drejtësisë. Të mbyt gjithmonë skepticizmi, pse? Nuk është pozbesim për këtë, është një gjë që ne e shohim ko pas kohë. Më thuaj më burr, kush është? Impakt do ta japi, sido që ti. Po ku do ta japi? Te ty. Po s'ka shanse, do i kesh ti mundësit për të marrë pronën tënde më lirshëm në gjykatë. Po për pronën nuk kam, ti jesh i qetë për këtë punë, po nuk kam për shkuar. Po si ti, po nuk jeti profesor si gjithë qytetarë, ka dhe njerëz që kanë nevojë që lidhe fare me reformën drejtësie, por që kanë mbetur dyert e gjykatave 30 vjet, 20 vjet. Ka çështje të mbartura që para vitit 90. Qartë. Megjithatë, në një farë mënyrë duket sikur i jepet përshtypja sikur të gjithë aktorët e politikës shfaqen nëpër ekrane që, okay, ta kryejmë, por në krahun tjetër dalin ato shkopit në rrota çdo ditë, del gjithmonë del nga një gjë dhe duket sikur do ta shtyje. Kontrollosh sistemin e drejtësisë, do të thotë ke shënduar pushtetin kurdo që të jetë. Kështu që secila palë politik ka shumë drejtë që synon. Hajde po them kështu, nën rrogoz ta bllokoj apo të gjej interesat e saj të shprehura më së miri në reforma ndryshe rasti hyn reformën drejtësi. Unë përsërisht që para nuk kam asnjë lloj besimi që kjo do të jap një zgjidhje. Por problemi është çfarë mekanizmi do të gjejmë ne si shoqëri, pra jo më si politikë, si shoqëri, që të parandalojmë mangësi, bllokime të tilla institucionale. Janë tërësore, po ne kemi deputet që ne e sillim parti politike. Të paktën një herë dikush prej tyre përflitet për një vepër apo dyshim për një vepër kriminale, apo qoftë edhe një vjedhje lehtë, dhe ne votojmë. Po kush e ka thënë këtu? Ra, pra problemi qëndron tek ne. Po pra, prandaj po i vë theksin shoqërisë. Po ti do i votosh? Kush ta ka thënë? Edi Rama që sjell listën. Ai ta solli mos e voto. Ta solli Lulizin Basha, mos e voto, ta solli Berisha, mos e voto. Ky bën lajm. Ne futet, ne futet Kasirodi Islami në listë PD-s 30 vjet me PS-n. Edhe nga 20 vjet me Partinë e Punës. Po nuk shkon tani. Ky përbën lajm. Natyrisht Shqipëri evolon dhe prodhon lajm. Përbën shfaq interes, paktën në redaksin në Shtetet Bashkuara. Shfaq gjithë interes, shfaq patjetër. Jo vetëm që tani Shtetet Bashkuara janë me flamur në dorë për ta kryer këtë, është një, unë kam përshtypje se ata në folëm edhe në pushim bashkë, ata po e taksën do ta përfundojnë një punë. Edhe nuk është edhe aq e lehtë që t'ia kthesh fjalën disa herë ambasadorit të Shtetit Bashkuar, cili do të qoftë emri ambasadorit. Ai më shumë se aq me emra nuk ka ku të shkojë. Problemi është që çfarë fuqi ka një ambasador që ta ndryshoj këtë përveç një veprimi politik të shtetit që përfaqëson. Unë nuk e kjo e çudi që të flasi pse jo departamenti i shtetit, pse jo sekretari i shtetit. Se është një çështje jashtëzakonisht ishte ndjeshme që ata janë bërë palë. Ata po them vërtet palë, përderisa i merr rolin e ndërmjetësit, do thotë që është palë në këtë proces. Unë kam gjithmonë të njëjtin shqetësim që këtu nuk zgjidhet gjë me apo pa kryerjen e reformës së drejtësi. Shumicën e pjesëtarëve të gjyqësorit ne e kemi me formim profesional të para vitit 90. Ata janë në fund karrierës, pjesa dërmuese po shkojnë gati 70 vjeçar. Mirë, po nuk kam pasur një përvojë të mirë në Shqipëri me të drejtat njerëzore që janë në korat e reja. Është vështirë që një jurist apo një prokuror apo një titullar, një zëvendës ministër që ka përpiluar dosjet në kohën e regjimit diktatorial, tani të sillet një zëvendës ministër shumë i mirë teknikisht. Po nuk shkon. Thjesht nuk shkon. Ai mund të jetë i jashtëzakonshëm nga ana profesionale, po ai ka mbrojtur ligjshmërinë e diktaturës dhe nuk mund të mbrojë paq me ndershmëri apo me drejtësi ligjshmërinë e një sistemi demokratik. Ne kemi ende, ne kemi pasur, ish titullar të lartë Ministrisë Brendshme, shefa kabinetit ministrave të brendshëm, po flas të kohës diktaturës. Thjesht në Gjermani kjo nuk ndodh. Nuk është as nipi i Honeckerit, as i Egon Krencit, gjermanisë lindore, apo të Stasit,
nuk janë as kushurinë e Ribbentropit apo të Goebbelsit, njerëzit ja hapën dosjet. Po ne kemi një shoqëri që diskuton akoma kush janë apo kush nuk janë spionët. Po pse si hap? Ai i Zoti është. Pse ke frikë? Kjo është një histori tjetër. Po më është pjesë e gjithë shoqërisë që janë zhvillimet tona që na pengojnë, se nga ata mendosen ti mund të kesh gjyqtar, mund të kesh prokuror, po ti mund të kesh i prokuror që vërtet ka pasur dosje vet, po mund të ketë bërë dosje dikujt, apo ka qenë hetues në një vend tjetër. Si do të pasur? Po ne s'kemi pasuruar veten. Po çon se ka mund të jesh i majt, boi i majt sa duash, dakor. Ti mendon që nga ana e majt ke një mundësi më shumë për zhvilluar vendin. Dakor, jam shumë dakord. Po dakord, po hajde zgjidhe me këta njerëz, me cilët njerëz? Ti trupën votuese të një partie politike e ke në mënyrë të logjikshme mbështetëset një parti që ka ndryshuar emrin në 91-shin. Ndërkohë pjesa tjetër u bëve parti që ndryshoi ngjyrën e xhaketës se bëri nga të kuqe blu. Cili është roli i funksionit të një shoqërie? Po s'ka. Thjesht duken ne s'ka. E di si duken ndonjëherë këtu. Kujtohet filmi koncern vitin 36, i doli John Karma, ndi a kopuk tha. Prapë zoti fotaqe çove kafeni pari? Ne është si çik këtu çingrimash. Njerëz që dalin akoma me tabakan dorë nga dyqan, dyqan nuk shkon. Dijon, konçist, paktën duke spostuar paktese e njoh si mirë edhe që çpritet të ndodh në Kosovë. Paktën ke shpreh një keqardhje për ato që po ndodh? Po padyshim. Po të paktën në 18 shkurtin në një lloj dieni të përgjithshme do të jetë dita kur mund të kalojnë votim presidenti i ri. Një ditë më parë Partia Demokratike e Kosovës e kandidatit të paktën për folur sipas marrëveshjes Lidha Demokratike Parti Demokratike është Hashim Thaçi. Ka pasur mbledhje gjatë. Ka pasur zëra që e kanë ofruar kryetarin e kuvendit të Kosovës Kadri Veseli si njeriu që do të pasojë zotin Thaçin kryet partisë. Ka zëra të tjerë që thonë nga Lidha Demokratike që nuk është aq e sigurt që ne kemi premtuar që Thaçi të bëhet president. Presidenti Jahjaga thotë që unë do ta lë detyrën dhe nuk do të kemi mandat tjetër. Në një mori zhvillimeve shtilla, me gaz do të sjellës kuvend, me ligje ende të paqarta, me çështje veçanërisht çështjet ligjore që lidhen me krijimin e bashkisë komunave serbe dhe vijën kufitare me malin e zi, të diskutuash me të paktën për 19 pika, si antikushtetuese, si pas gjykatës kushtetuese të Kosovës. Pra një qeveri dhe një lëmi e tërë interesave, po flas fushat interesa që lidhen me ekonominë, me financën, me vetë politikën, me zgjedhjen e presidentit, pa që bllokohet i gjithë procesi ligjvendës, sepse kuvendi ka gati 3 muaj që funksionon, është shumë vështirë që të mos jesh i mërzitur, pra të mos jesh edhe kritik njëkohësisht, dhe që të presësh në një zgjidhje të shpejtë. Unë nuk shoh zgjidhje të shpejtë. E vetëm një zgjidhje kam përshtymin se po orientohet ndoshta nga një proces i ri zgjedhor, nëse nuk do të respektohet marrëveshja për president të zotit Thaçi me LDK-n. Nuk është çudi që LDK-ja të mos e votojë zoti Thaçi. Unë nuk e di nëse do të jetë në një aspekt i mirë zhvillimor atje, sepse duhet ndodhë që ta shohim, pra pasojat, po kam përshtypjen se ndoshta zgjedhjet e reja atje mund të jenë më afër se sa çmendojmë ne. Ndoshta jo për shkak të veprimit opozitar, që për mua shpesh është i papërshëndetshëm. S'mund dalësh qillosh me gurë me druore minutë sa herë që mbledh njerëzit, po për shkak të kuadrit ligjor mund të ketë një bllokim edhe për çështën e presidentes, për afatet kushtetuese, kur ajo duhet ta lërë detyrën, kur duhet ta marrë. Ndoshta edhe këto artifica mund të krijojnë një situatë për zgjedhjet parakoshme. Mirë. Ndoshta. Dejon, faleminderit. Faleminderit për bisedën e shkurtër. Megjithatë, faktet që ju e thatë pak, raportimet do të vazhdojnë edhe interesi shtohet. Vjen në ngritje. Padyshim, shpresoj që të mos ai interesi. Jo thjesht pranë profesionale dhe jo, shpresoj mos ikë interesi Amerikës për këtë çdo problem. Në pritje të intervistës edhe me kryeministin. Atë do të flasim me presim kryeministin çfarë do thotë. Është ai problemi se jam. Nuk e di, po, jo, mirë. Kërkesën e ke bërë, jam i bindur për këtë se kshyr skrupulos për nga Tirana. Ishim me kolegun Denjon Drenika, natyrisht gazetar për Radio Televizionit Kosovës dhe gazetës Iliria në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shqiptar plot, cilët edhe e ndjekin nëpërmjet portalit dhe websajtit. Mirë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër muzikore dhe vijojmë me një tjetër të ftuar, flasim pak për krimin familje, pas pak. Mirëmëngjes. Faleminderit juriste. Dhe shumë afër plagëve sociale dhe duke trajtuar natyrisht dhe emitentë të tjerë çështje që i përkasin pjesës familjes. Dhe në një farë mënyre, zonja Beqiri, fakt është që krimi në familje shtohet, pasojat janë të ndryshme, plagët sociale janë të tilla që e çojnë në këtë pasoj. Ju jeni fare afër këtyre, i prekni me dorë, qoftë me çështjet tuaja, po pse realisht duket sikur është një gangren që nuk do të zhduket? Ju keni zgjedhur një temë për ta trajtuar që në mëngjes.
natyrisht është shumë shqetësuese. Unë do doja që mëngjesit fillonte me gjëra shumë të bukura. Është pak e rëndë në fakt, po unë besoj ka gjithmonë interes për të dëgjuar sepse mëson nga të tilla çështje, apo jo, pra të çka ndodh në realitet. Është shumë të drejtë sepse ne përdit ndeshim me fenomene kaq negative që ekzistojnë në shoqërinë tonë. I ndeshim këto konkretisht në dosje të ndryshme, i ndeshim kur dëgjojmë vinë njerëzit me një shqetësim shumë të madh, por shumë herë ndodhemi përpara fenomenit që dhe në qofë se ndimon këtë familje, dhe në qofë se ndimon për të zgjidhu këtë problem, dhe në qofë se gjenë rrugëzide për këtë familje, për këtë person, janë shumë në Shqipëri. Po të shikosh në media të ndryshme, po të shikosh në sallat e gjyqeve, po të shikosh në jetën reale, po të marrësh një udhtim jo thjesht në Tiranë, po të shikosh dhe në porrethe dhe në përfshata, do shikosh që varfëria ka pllakosur nga do. Të gjithë ne ndjejmë, nuk ka statistika të minimumit jetik, ka statistika të i stati ndonjëherë, po dhe jo shumë të sakta se cila është shkalla e varfërisë, po faktikisht një varfëri që ekziston dhe diku dhe ekstreme në fshatra të ndryshme, duke filluar që nga ajo kasolle ku jetojnë, duke filluar tek ato pak fare ushqime që kanë ata aty në dispozicion për të rritur fëmijët e tyre, duke parë veshjen, megjithëse kjo ndonjëherë është zgjidhje sepse vijnë dhe ndihma me veshje, ky problem nuk ekziston më tani, po ti shikon që një ushqim të një trashëm, mungesën e vitaminave, fëmijë të keq ushqyer, të cilët kapen shpeshherë nga sëmundje të ndryshme, shtimi i sëmundjeve dhe të pashërueshme që ekzistojnë në Shqipëri, statistikat e frikshme që jepen tregojnë që niveli ekonomik i Shqipërisë këto vitet e fundit ka rënë. Ka përpjekje natyrisht nga shteti, po themi se gjërat nuk kanë ndryshuar ashtu si duhet. Megjithëse ka dhe një diçka, nuk duhet të ndërpres, por fakti është që gjithmonë ne shohim dhe mbetemi në një rrethunaze, ndoshta vizioni është për të hedhur, për të kaluar diçka më tepër. Un ka pat rastin që të shikoj fenomene nga më të ndryshme që vijnë nga qytetet të ndryshme dhe nga fshatat të ndryshme. Un jam befasuar se si mundet jetojnë aq keq, si mund të jetojnë në një konflikt Po të pas gjithshëm, mund të thuash, sa dhe një mendje e ndritur, sa thuash ti të kesh dhe disa leva në dorë, domethënë institucione të rëndësishme, ku ti e prezanton problemin të duket sikur nuk ka zgjidhje problemi. Sepse konflikti ka qenë që në fillim dhe ka vazhduar pa fund për 10 vjet, për 20 vjet. Pa ndërhyrje institucionale? Në të tilla raste? Ne shikojmë që mungon ndërhyrje institucioneve të ndryshme, ose më mund të themi dhe atë që nuk prezantohen problemet në institucione të ndryshme. Njerëzit shumë herë ndjehen të vetmuar, rrin qaj nga hallin e tyre, rrin vetëm deri në lodh dhe nuk dalin dot nga i ankth, nga i trishtim, nuk gjen rrugë zgjidhje. Ska besim zonja Nexhi që edhe institucionet mund t'u japin zgjidhje shpeshherë problemeve me cilat ato përballen. Në rastet konkrete konstatoni këtë duke parë rastet nga afër. Në rastet që shohim edhe shumë herë janë të zhgënjur nga institucionet sepse është fakt, apo është e pohuar tashmë që shkojnë trokasi dhe nuk gjejnë zgjidhjen e duhur ose trokasi në shumë dyer. Nuk hapen, dhe atëre fillojnë dhe futen atë vetminë e tyre, tërhiqen, mblidhen, ngushtohen, sa vuajnë pasojat e tyre, sa kalojnë në depresion, kalojnë, si thuash, dhe në agresivitet. Arrin deri atje sa njerëzit domethënë nuk kanë durim pasaj dhe të dëgjojnë, se aq shumë janë të ngarkuar me hallin, me problemin dhe mungesën e shpresës për ta zgjidhur problemin. Kështu që ndonjëherë ndërmarrim ndonjë masë, jo ndihmë ekonomike, ndonjëherë dhe lekë të xhepit mund t'i kemi dhënë dikujt tjetër, si thua, për t'ju gjendur sepse të ke një ndjeshmëri të madhe dhe sa kalon moshë ndjeshmëri. Por besoj vlen në të tilla raste më shumë se çdo gjë tjetër ndihma psikologjike, puna që bëhet për të ngritur gjendjen e tyre emocionale. Ajo nuk zgjidh punë dhe ajo ndihmë atë që mund t'japë në moment. Ose ti mund të ndihmosh një familje, po janë shumë familje të tilla që ndoshta dhe nuk janë të evidentuara nga pushteti lokal, duke arritur deri atje sa ato nuk kanë statistika sa fëmijë shkojnë në shkollë në një. Kur kanë ardhur në një studi televizive, për shumë një nën, kishte djalin 10 vjeç dhe vajzën 10 vjeç, djalin e kishte 6 vjeç, nuk ishin shkuar në shkollë. Si mund ta mendosh? Do të thonë në një fshat afër qytetit, ai nuk shkon në shkollë. Dhe pushteti lokal nuk ndjen asnjë lloj përgjegjësie që këta fëmijë nuk shkojnë në shkollë. Pushteti lokal nuk ndjen përgjegjësi që nuk ka bukë të hajë. Çfarë t'i japi fëmijëve? Atëherë ai ka këtë shqetësim që si do gjej rrugëzgjidhjen kjo familje? Do vjedhi? Do vrasë dikë? Do vjedhi me dhunë? Pra kthehet në kontingjent negativ, dashur pa dashur. Dhe nëse bën një hartë zonja Beqiri, mund të vësh pulla gjithandaj. Gjithandaj. Vi nga fshatra të ndryshme, nga rrethet të ndryshme të Shqipërisë dhe njerëzit ose ata që kanë gjërat në dorë, e kanë fjalën këtu për qeverisjen, për qeverinë, për institucionet, mos shikojnë vetëm Tiranën. Shqipëria nuk është vetëm Tirana.
është që dhe në Tiran ka probleme, në përfshatra ose në shtresat të ndryshme, në shtresat e varfra. Por, duhet të shikojnë që Shqipëria është e madhe, jetojnë dhe në skajet më të lakta, dhe në qytet dhe në fshatra, që nuk kanë vëmendjen e duhur, nuk kanë mundësi, nuk kanë ku, si thua, të bëjnë një biznes, si thonë, të kenë iniciativë të lirë, në mënyrë që të arrinë të sigurojnë disa të ardhurat. Dhe pastaj kemi një familje që është i tmerrshëm, por rasti i Sarandës ishte i llaktarshëm dhe natyrisht njeriu del jashtë kontrollit, po në sy të fëmijës i jep një traumë fëmijës për gjithë jetën, pak. Unë do doja të trajtoja problemin pak më thellë. Njerëzit kujtojnë, diskutojnë kur ndodh rasti. Nuk duhet pritur kur ndodh rasti. Ka aq shumë organizma, ka aq shumë shoqata, ka aq shumë institucione që ndjekin jetën e njerëzve. Se kontrollon dot, si do ta parandalosh? Shikom. Në çdo unë kam jetuar pak vite për ta parë shumë mirë dhe realisht, jo nëpërmjet medias dhe nëpërmjet si thuash, librave, romaneve, se ç'është jeta jashtë. Natyrisht që shteti duhet ta ketë në kontroll të gjithë sipërfaqen territoriale të Shqipërisë. Nuk them që duhet të ketë policë, por ka një ndërthurje të gjithë institucioneve, qoftë atyre politike, qoftë organeve të qeverisjes qendrore, lokale, institucioneve, organizmeve nga më të ndryshme që janë deri në bazë, të cilat duhet të ndjekin me vëmendje të gjithë jetën e njerëzve. Në qoftë se ka një konflikt në familje, i cili bëhet burim për një krim deri në vrasje, në rastet e tjera vret dhe pasaj për të shpëtuar në dëshkimit vetë vritet bashorti, se kështu ndodh zakonisht, deri dhe në rastet e dhunës vazhdueshme psikologjike, dhunës fizike, deri, domethënë deri në braktisje të fëmijës, dhunë ndaj fëmijëve të tjerë. Se dhuna është në forma nga më të ndryshme, pra këto raste nuk janë, sa do që janë brënda familjës, nuk janë komplet të fshejta. Naturisht që ka një psikologi shqiptare që nuk i nxjerr problemet e familjes jashtë, sepse quhet si turp, më thënë duhet të ruhen ato. Dhe në qovë se shikon jashtë, qovë se fëmijit e tjerë, belgë, francezë e tjera janë të gashëm të tregojnë problemin e familjes, të diskutojnë me shokët e tyre të moshatarë. Do njërë t'ja bëjmë prezent edhe sociologës e shkollës, psikologës, drejtorisë shkollës, mësuesës për kasetër, në Shqipëri nuk ndodhë kjo ruhen shumë, sepse nderi familjes, si thuash imazhi familjes, si një familje mbledhur e rregullt, fasada është shumë e rëndësishme. Pra ju thoni që ka mekanizma të paktën për te kufive që punojnë që në një farë mënyre probleme të dalë në pa, apo jo, edhe nëse vetë individi nuk e reflekton. Ja ka që me thjesht akoma. Ky fëmijë, 20 vjeç në Sarand, vajza dhe djali, kishte disa shokë dhe shoqe që e dinin situatën e tij, sepse do ketë folur. Naturisht. Si thuash, në një shoqëri të ngushtur ka folur. Ai polici i lagjes atje që i plot fuqishmi i lagjes, i qytetit, i fshatit, ka dieni se kush është në atë fshat, kush jeton. Naturisht që pushteti lokal ka dieni se në çështje ekonomike. Ka dieni nëse janë emigrant, jetojnë të larguar nga njëri tjetri, nëse marrëdhënia funksionon mirë, nëse kur vinë ata frekuentojnë rregullisht fëmijët shkollat, ata kanë një jetë normale e tjerë, pra kanë njerëz dieni për gjithkënd. Dhe ajo që është më rëndësishmja, që mos presin kur ngjarja të ndodh, por kur konflikti dhe më i thjesht ekziston, duhet arsyetuar pse ekziston. Kishim një rast pardje për shembull. Unë jam e sigurt, do më thënë, konflikti ishte prezent edhe në televizion. Më thënë, jam e sigurt që në shpi, kur të duash, mund të ndodhë një krim. Sepse a i bashorti ishte aq i mbushur me gruan e ti, kishte aq i natë, kishte aq i mlef, e fyevi publikisht, a i kur të duash, mundet një ditë me një hanxhar, me një lopat, atje në fshat ku është, edhe mund t'i qëllojnë koka se grua. Ajo ishte e dëmtuar nga gjitha pikpamjet, mëndërisht, psikologikisht, fizikisht kishte kaluar një sëmundje të rëndë, pra kur të duash mund të ndodh. Vallë, është shqetësuar ndonjëherë pushteti lokal atje që të mendon. Këto janë rastet evidentuara, ku ti duhet të marrësh masat për të parandaluar. Unë po them për një konflikt të vogël, po them për rastet të tjera. Dhe çfarë është më e rëndësishme që unë mendoj si një grua, si një nën e tjerë, problemi është edukimi fillon që në vogli. Shqiptarët kujtohen për edukimin kur vjen në moshën që mund të duken efektet e këtij edukimi, mund të shifen pasojat e këtij edukimi. Pra shumë vonë. Na kujtohen shumë vonë. Kur atëherë ai bën një vjedhje, kur ai bën zihet me një shok,
mund të kaloj dhe në plagosin e ti, një dëmtim të rëndë, kur ai është futur në një rrjet shpërndarjes së drogës e tjerë, pra kujtohen kur pasojat janë shumë evidente, janë shumë të dukshme. Atëherë kur mundet edhe të mos gjesh dot rrugën e zgjidhjes ose kur kërkon shumë herë më shumë mund për ta zgjidhur atë problem. Problemi fillon që në fëmijëri. Vetë modeli i prindërve është modeli më i mirë për fëmijët. Por duhet kemi parasysh që në rastet kur është modeli shumë i keq, e kupton sa keq se edukohen fëmijët, ai nuk shikon një realitet ndryshme nga i prindërve. Po më izojnë do të thotë dikush, po un kam hall të siguroj bukën që sapo the se kam nuk kam kohë as mendje të merrem me këtë që kërkon ti thos. Jo, un nuk jam dakord me këtë gjë. Sepse do të ushqej ato fëmijët. Shiko, ka modele familje që janë të varfër, por janë shumë të mbledhur me njëri tjetrin, përpiqen me njëri tjetrin, ta ndihmojnë, që interesohet që të flasin me ata. Këtu ti e shikon familje mblidhen, dhe flasin më shumë për politikën, për Edi Ramë Sali Berishën, apo Lulë Bashën, dhe nuk flasin për problemet e ditës që ka patur familja. Ande jashtë kur vinte ora 12, po, kur ishte në punë në shkollë, ora 6, 6 e gjysë që hajë, darka, ishte si e detyrueshme, ishte një normë e familjës, duhet të mblidheshin po të gjithë, dhe ishte një rregull, dhe në qoftë se vonoheshin nga fëmijët do telefononte të lutë mami se jam për shkak në këtë aktivitet, mundet ta shtymni 6 e gjysë që të ham darkën të gjithë bashkë, sepse do diskutoheshin problemet, shqetësimet që kishin patur gjatë ditës, po dhe prindrit dhe komunikonin me njëri-tjetrin, po dhe me fëmijët. Problemi i madh ishi fëmijëve. Kështu që dhe krijoi një atmosferë e tillë që ata ndjenin të detyrueshme që ta prezantonin problemin dhe të gjenin rrugë zgjidhje. Kurse këtu im çifen problemit njerëz. Prindrit që janë në rolin kryesor në familje, im çifen nuk diskutojnë për problemet. Bëjnë atë punën e strucit. Ti e shikon problemi ekziston, ti pse i fshihesh? Shumë herë, për shkak se është përhapur fenomeni i bigjozit e tjerë. Bukurat e kanë gjetur kollaj. Shkon kafe, kafe ti ke gjitha plot. Si ka mundësi? Mirë një weekend që ti e pushim, por në ditët normale, që njerëzit punojnë, që fëmijët duhet të shkojnë në shkollë, duhet të përgatiten për të nesërmen, duhet të përgatitur rrobat e ti, duhet të përgatitur detyrat, duhet të lexosh një libër, një revistë, gjithë nënat ndonjëherë dhe me bebet vogël i kanë kafe. Nuk e quaj normale këtë. Nuk e quaj normale që gjithë populli është në kafe, ndërkohë që duhet merret më shumë me fëmijët, duhet harxojnë kohë ose dhe mënyra më e lehtë akoma, jepi telefonin, jepi lojrat në kompjuter dhe nona rri rehat. Nuk mund të thuash rri rehat, po. Shiko, jo, është shqetësim. Shqetësim, po, të thuash rri rehat, jo, ndoshta është një moment, është një çast. Kaloj për një moment reflektimi. Shiko, pushimi. Ndoshta këto të rejat mund të më marrin dhe për keq, por nuset apo vajzat e reja që krijojnë familjen, po ka një periudhë jete kur njeriu femra duhet vihet në rolin e nënës. Do të harroj disa gjëra, pak nga vetja, pak nga argëtimi, pak nga ajo koha e lirë dhe ti përkushtohet më shumë fëmijës. Duhet ti përkushtohet më shumë familjes sepse vjen një moment pasaj që duhet të shikosh rezultate dhe duhet të jesh e kënaqur me këtë dhe jo të rish të qash që nuk e patur vëmendjen e duhur në edukimin e fëmijëve. Nuk mundet njeriu në çdo moment të jetës vetë të bëjë të gjitha. Nuk mundet se koha është e reduktuar, 24 orë edhe do punosh, edhe do flesh, pak do kujdesesh për veten, do kujdesesh për fëmijët. Pra ka një moment kur njeriu tërhiqet nga gjërat e veta personale. Jo për të lënë karrierën, jo për të lënë, si thua, dëshirat, po duhet të vendosë një ekuilibër. Dhe njerëzit e suksesshëm në botë janë njerëzit që dinë të menaxhojnë veten e tyre, energjitë e tyre, aftësitë e tyre, njëkohësisht dhe të mini ambientit ku ata janë, familja që është e para, natyrisht pasaj, edhe në raportet që krijojnë me punën apo me ambientet e tjera. Edhe me ambientet e tjera. Megjithatë, dukesh e ceke pak pjesën jashtë, edhe me sa duket ke nostalgji dhe ke mall, kam përshtypjen mbi të gjitha për nipin e vogël. Unë kam nip të vogël, kam dhe një nip të madh që kam 13 vjeç, që e dua shumë sepse është nuk e vendosim, e lezhshme. Në krahasim me dy të tjera, të tre i dua, po ato të parën e kam një pikë të dobët. Ka pat një problem të vogël shëndetësor sepse duke lozur futboll. E zgjuar pak, po unë e dua shumë, e përshëndes nga ekrani. Ja, ta kamerat. E përshëndes, e dua shumë Elion, kam shpirt. Megjithatë, është gjë më e bukur që ndodh në një mëngjes. Ja, pra, roli i gjyshes. Vjen një moment ku duhet bësh mirë edhe rolin e gjyshes, apo jo? Ajo është shumë e rëndësishme, nuk jemi si gjyshet e para me shami, por rolin për të falur shumë dashuri, shumë vëmendje, shumë kujdes për edukimin e tyre, ky është një rol parësor. Dhe përpara se të shkojmë te lidhja direkte, ne gjithë kam përshtypjen që për fatin e keq çështje të tilla do të ndodhin prapë. Pritshmëritë janë që
prap do dëgjojmë dhe prap do lexojmë nëpër shtyp. Ne do të na duhet ti flasësh sërish. Duke krahasuar me botën shifrat, unë dhe kam lexuar, shifrat e krimit në familje janë shumë më të mëdha në krahasim me botën. Dhe atje ndodhin. Natyrisht, sepse ti nuk je prezent në çdo familje dhe kur ndonjëherë akuzojnë edhe ministrinë e brendshme, policinë, edhe për ngjarjet që ndodhin në çdo familje, duket pak e egzageruar kjo gjë se s'mund të jetë polici në çdo familje. S'mund të parandaloj këtë gjë. Ato e parandalojnë vetë njerëzit, qytetarët, të cilët duhet të mendojnë që jeta ka një domethënie. Ti nuk do ta thuash, unë kuptoj, por prishmërit nuk janë optimiste, edhe pse ndoshta s'na takon neve ta përçojmë këtë mesazh. Nuk janë optimiste sepse është realiteti shumë i trishtuar në Shqipëri. Është realiteti i trishtuar sepse ka shumë varfëri, ka shumë probleme psikologjike në marrëdhëniet bashkëshortore dhe në marrëdhëniet brenda familjes, ka shumë probleme sociale që kanë të bëjnë me bashkëjetesën brenda një familje, janë vinë nga krahina të ndryshme, vinë nga psikologji të ndryshme, nga nivele të ndryshme, ka fenomene të ndryshme, lidhje pa logjike në çift, të lidhura thjesht pas interesit për të patur një mirëqenie më të mira. Por mbi gjitha duket sikur ka humbur shpresa zonja Nexhi se mund të jenë këto probleme, por kur ka shpresë mund të rekuperohet. Por ka dhe një humbje besimi që gjërat mund të marrin. Pavarësisht se ka një humbje të tillë besimi, unë mendoj që vetë njeriu duhet të ngrihet. E gjithë energjia për të ecur përpara, e gjithë energjia për të luftuar, për të patur sukses, për të ngritur edhe kur ke një zhgënjim, kur ke një humbje, për ta shijuar jetën, për t'i dhënë domethënë jetës, e gjitha varet nga njeriu. Prandaj dhe sot ka një luftë të madhe, edhe libri shkruar, edhe çfarë publikohet, gjithë problemet vijnë nga vetë njeriu. Njeriu duhet të njohë veten e tij dhe duhet të luftojë, mos presi nga të tjerët. Qose secili nga njerëzit mendon që duhet i japi energjitë e duhura vetës, duhet i japi arsimin e duhur, duhet i japi diturinë e duhur, inteligjencën e duhur, qytetarinë e duhur, do të gjejë mënyrat për të dalë, do të gjejë mënyrat për të ecur, për të siguruar dhe të ardhurat. Shumë herë mbështesin shpresat tek të tjerët ose gjejë mënyra jo të rregullta për të përfituar, për të siguruar natyrisht të ardhurat, për të jetuar pak më mirë. Ato janë të përkohshme. Ato nuk mund të çojnë në sukses. Njeriu duhet ta mendojë që vetë ai duhet të gjejë, të mbushë shpirtin e vet, të mbushë mendin e vet, të mundet të ngrihet, mos rri mbi trishtim, mos rri mbi fenomenin negativ, po të ngrihet dhe të eci përpara. Ne kemi shembuj modele në botë duke që filluar nga Mandela e tjerë, do më thërë të femrave të sukseshme të cilat nuk janë të rrequr dhe në kushtet vëshira. Pra nëmë se në dakord me atë që jam kesh nga në ekonomike dhe bjerë në depresion. Por kundra, se duhet marrë që loj forca dhe më të male dhe vlenë edhe si një loj mesajji për ataj që në ndjeke dhe që ndoshta në momentet saktuar tjetës tyre për balën, letë themi edhe me të tila situata. Shkëm dhe direktja, shkëm dhe direktja, mos më basim kol, Luna, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Luna. Mirëmëngjes, Gerti dhe Stella, kemi nisur kështu këtë transmetim të drejt për drejt, sot në një mot me shi dhe jo pa qëllim, do të flasim për operatorin e sistemit shpërndarjes së energjisë elektrike, sepse në ditët me shi dihet që nga vetë sistemi operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike shpallet një gjendje emergjente në këtë ditë dhe vjet në gatishmëri një grup i madh punonjësish. Po për të folur më tepër për sa i përket kësaj situate dhe zonave më problematike kur ka rreshje dhe ndërprerje energjisë elektrike, un kam kënaqësinë që në lidhje direkte të kem zonjën Angjellushë Pino. Mirëmëngjes dhe faleminderit që pranoi ftesën për këtë lidhje direkte. Dhe si pa që të situata në aktualisht në momentin që ne flasim me energjinë elektrike? Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike është në gjendje gatishmërie të plotë teknike, është përgatitur plan masash tekniko-organizative për organizimin dhe... është direkt? Gjatë ditës së djeshme ka pasur defekte në zonat ku ka pasur erë të fortë dhe shi. Zonat më të prekura kanë qenë në zona e Kuksit e Shkodrës, zona e Durrësit. Ka pasur një numër të konsiderueshëm defektesh, të cilat me një organizim dhe veprim operativ në teren të grupeve të gatishmërisë janë riparuar shumë shpejt. Deri në orët e vona, operatori shpërndarjes ka punuar me gjithë grupet operative, grupet e likuidimit të avarive dhe ka mundur të riparoj të gjitha defektet dhe dëmet e shkaktuara nga era e fort në këto zona. Përveç stakimeve nga defektet, ka pasur edhe stakime në disa zona për masë sigurie, në zonat ku
ka pritshmëri të këputjes së përcjellësave, nga ana jon janë marrë masat më njëherëshme për stakimin e fidrave dhe ndërprerjen e dëmeve që mund shkaktoj rënja e përcjellësave mbi zonat e banuara. Ju keni qenë vetë në teren deri në orët e vona të ditës së djeshme, ndërkaq si pashit e situata, përse përket ndërprerjes energjisë elektrike, a ka ndërprerje të energjisë elektrike në institucione të rëndësisë veçantë, siç janë spitalet apo institucione të tjera? Duhet kemi parasysh që jemi para një rjeti shpërndarës, të cilit i ka munguar investimi për një kohë goxhatë gjatë, vitet të tëra pa investim, një rjeti i shfrytzuar me regjim ngarkesash të mbi ngarkuar, i cili ka sjell dëmet e veta në këtë rjet shpërndarës, por shikojmë që këtë vit ka një ndryshim shumë të madh, janë marrë të gjitha masat për stabilizimin e regjimit të punës ngarkesave në të gjithë fidrat, në të gjithë në stacionet, janë përcaktuar pikat nyje kritike të rjetit, është ndërhyrë me to me investime strategjike. Investimet kanë qenë në vitin e parë, kanë qenë investime strategjike me qëllim likuidimin e pikave nyje kritike të cilat shoqëroheshin me ndërprerje masive të energjisë elektrike. Por në vazhdim parashikohen investime të tjera të cilat do të çojnë rjetin shpërndarës nga një rjet të amortizuar me nivel tensioni 60 kV në rjet tensioni 20 kV, një rjet i sigurt dhe përfunizimin me energji elektrike. Gjatë këtyre ditëve që kanë qenë me rreshje, vëmendja e kompanisë ka qenë furnizimi i objekteve të rëndësisë veçantë, ku grupin e parë e zë furnizimi me energji elektrike hidrovoreve. Gjatë kësaj periudhe të rreshjeve dhe erës së fortë, nuk kemi pasur asnjë ndërprerje në fidrat e hidrovoreve. Janë marrë të gjitha masat, pranë fidrave të hidrovoreve kemi grupet e gatishmërisë, të cilat shërbejnë 24 orë. Dhe i ofrojnë shërbim rjetit me shpejtësin që ofse paraqitet një ose provokohet defekt në këto fidra. Se thate vi u pak më parë, dhe më thënë ka disa mungesat e energjisë elektrike vetëm në zonat rurale, duke filluar shumë nga kryo qyteti, në zonat Zalher, apo në Saukun lartë, edhe në disa zonat e tjera të Shqipërisë, nërkosh do të ketë një... Në do tjetë për një kohë të shkurtër, sa do të zgjas kjo mungesë? Fidrat rural janë fidra më të ndjeshëm, sepse janë fidra ajror, kalojnë në zona të vështira, ku paraqes vështirësi dhe riparimi i tyre, janë fidra radiale, radiale që janë fidra të cilët nuk kanë mundësi të rezervohen nga furnizim në drejtim tjetër, por nga ana jonë janë përcaktuar të gjitha nyjet ku do të ndërhyhet me shpejtësi për riparimin e defektit. Dhe shëmbulli i djeshëm ishte riparimi i defekteve, goxhat konsiderushme të paraqitura gjatë natës, nga ora 1 e natës, dhe në vazhdim është bërë ndërhyrje në rjet nga grupet e gatishmërisë. Okej, mirë. Luna, faleminderit për këtë rezume. Natyrisht, shpresojmë situata aq më tepër në situata të tilla të ngarkimit të motit dhe energjia elektrike është më shumë se sa e domosdoshme. Mirë, do ta duhet ta mbyllim. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shkurtë dhe drejtoreshën, ne gjithë do zbresim bosht, pim një kafe, natyrisht edhe me ndjesinë e mirë të një pitë që na ndoqi kryesisht për këtë. Shpresojmë që ngjarjet edhe të minimizohen. Do të kemi mundësi tjera të flasim bashkë sërish, ju do t'i prekni më nga afër, që është nga çështjet tuaja, por edhe nga transmetimet direkte. Jam skeptik, por nuk duhet të jemi skeptik. Duhet unë për shpresa ngjartim. Nuk duhet, sepse ka një angazhim, por natyrisht që periudha e tranzicionit ka paraqitur shumë probleme, ndonjëherë ka patur dhe mungesë të një qeverisje të drejtë, ndoshta dhe ndonjëherë, por unë shikoj që ka përpjekje, por nuk është kur je futur pak në batak, duhen shumë energji për të ngritur lartë. Nuk është kollaj që të ngrihesh, reformat janë, por natyrisht ato rëndojnë direkt mbi jetën e përditshme të njerëzve. Njerëzit ndonjëherë duan të mirat dhe menjëherë në mënyrë të menjëhershme, kështu që do duhen pak vite tani për të korrigjuar shumë gabime që janë bërë, të cilat ne i kemi mbi kuriz tani. Dhe kjo është vërtetë. Duhet, por nuk duhet të humbur shpresa dhe natyrisht, jo thjesht shpresa në mënyrë kështu ideale, por ajo që është më rëndësishme, se cili duhet ta ndjejë veten në një detyrim për të kontribuar për të avancuar shoqëria shqiptare.
Do të ndjej kush se cilin atë pozicionin e vetë. Si një detyrim moral. Jo vetëm thjeshtë, do më thënë, në pozicionin e zgjidhjes së problemeve sociale, po dhe në pozicionin që do të kontriboj për të, për në frontin e punës që ka ai, apo të ketë mundësi që edhe ai të hapi një biznes për ta futur vetën në punë dhe për krijuar të ardha dhe për të gjetur rrugët legjitime për të jetuar në mënyrë dinjitoze. Natyrisht, jo shumë gjëra varen nga vetë personi, është pikërisht detyra e qeverisë që të mund të nxjisë iniciativën e lirë, politika që sociale. Mundet dhe iniciativën e lirë në drejtim të sigurimit të ardhurave, njëkohësisht dhe politika të tjera natyrisht sociale, të cilat zbusin varfërinë, zbusin konfliktet dhe të mundet të paktën të krijojë një situatë të paqet, pak më të ekuilibruar, pak më të qetë dhe natyrisht për të vazhduar me ritme më të larta. Faleminderit. Faleminderit shumë. Do takohemi prapë. J'espère bien thon francezi. Mirë. Shpresoj shumë. Ishim me zonjën Nexhi Beqiri, ne do ta mbyllim këtu, natyrisht me busjeshe nuk mund ta mbyllim me ulumtime apo me investigim, ato janë pjesë e transmetimeve direkte. Vazhdoni të qëndroni me Ora News, me departamentin e informacionit, me zhvillimet që raportohen në çdo skaj për çdo problem, të çdo profili dhe të momentit më të shpejt mund, që ne kemi përfunduar. Miru takofshin, nesë, në orën 7 sërish këto.